Ambasadori britanik në Kosovë, Nicolas Abbott, ka thënë se aleatët e Kosovës duan që tani të shohin përparim në procesin e normalizimit të marrëdhënieve të saj me Serbinë. Ai thotë se tashmë është koha që Kosova të propozojë zyrtarisht një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe, duke u bazuar në propozimin që bëri kryeministri Kurti në takimin e fundit në Bruksel. Draftin e prezantuar nga ekipi menaxhues në takimin e 2 majit, Albin Kurti e ka quajtur fundamentalisht të papranueshëm për Kosovën. Prandaj ai atje shpalosi vizionin e tij për asociacionin. Dokumenti referohet pikës së 7 të marrëveshjes së Ohrit dhe nis me atë që duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Duke i referuar vetë menaxhimit të komunitetit serb, dokumenti Kurtit ka disa pika. Ai do të burojë nga autorizimet e konventave të Këshillit të Evropës, potencon që vetë menaxhimi do t'i ofrojë mundësi pjesëtarëve të komunitetit serb në Kosovë të promovojnë dhe të mbrojnë interesat e tyre përmes një kornize vetë menaxhuese. Do të sigurojë një kanal të drejtpërdrejt komunikimi mes qeverisë së Kosovës dhe pjesëmarrëve të Këshillit Konsultativ të Komuniteteve dhe do të mundësohet që financimi të bëhet nga buxheti i Republikës së Kosovës. Por në financim do të përfshihet edhe Serbia, si dhe kanale ndërkombëtare. Protestat masive kundër dhunës në Beograd si dhe tubimet në qytetet të tjera u inkurajuan nga paraqitjet e presidentit Vučić në televizion, teksa po akuzohet se po i keq përdor dy tragedit. Një masë e njerëzve u mlodhën të hënë në mbrëmje para kuvendit kombëtar në një nga protestat më të mëdha të ndodhura në epokën e Aleksandr Vučić. Qytetarët me një procesion të eshtur mbani në duar parulla të tilla si Vučić po kalon mbi fëmijët e vdekur. Një sër partish politike nga e majta e gjelbër të nacionalistët bën thirrje për protesta kundër dhunës, duke kërkuar zëvendësimin e drejtuesve të ministrive, organeve të sigurisë, organit të monitorimit të medjave elektronike, heqjen e licencës së disa televizioneve, si dhe ndalimin e reality show. Presidenti Aleksandr Vučić u përpoq ta kornizonte protestën me 4 dalje televizive. A i vlerësoj se në tubime u keqpërdorur ndjenjat e njerëzve në mënyrën më brutale. Vučić gjithashtu pa dhën detaje, paralajmëroj tubimin e partisë së tij, ku do të marrin pjesë shumë të për njerëz se tubimi opozitës, dhe latë kuptohet mundësin e zgjedhjeve të reja. A duhet ikim si frikacakët? Ja kushtova jetën këti vendi. Ne nuk do të tërhiqemi, do të shkojmë sërish në zgjedhje, deklaroj Aleksandr Vučić. Tani në ndikimin e protestave dhe paraqitjeve të tij, presidenti serb po duke si lavjersi që luhatet më së shumti mes akuzave të opozitës dhe shoqërisë civile. Vučić i ka lënë vetes hapësirë deri në fund të majit, kur siç është paralajmëruar do të mbahet dhe kuvendi partisë së tij. Flitet për vendime të gjëra, edhe pse në të kaluarën vendime të tilla kanë munguar. Njohësit e skenës politike thonë se si gjithmonë ku ndodh diçka e rëndësishme në Serbi, makineria për sondazhin e opinionit publik funksionon në prapavi, edhe se Vučić do ta menaxhoj vendimin në përputhje me rrethanat. Siç mëson Deutsche Welle, nga opozita ende nuk ka një ide të qartë se si do të jetë protesta e re. Disa flasin për postbloqe, të tjerë për grumbullimet e presidenca. Orët e fundit të Vučić duket se po trokasin. Të presim dhe të shohim. Mijëra njerëz protestuan në Beograd të Serbisë pas vrasjes masive që ndodhën në këtë vend. Ata bën thirrje për dorëheqjen e zyrtarëve të lartë dhe për kufizim të përmbajtjeve të dhunshme në media. Në protestën e cila u mbajt para parlamentit Serbisë dhe para zyrave të qeverisë serbe, morën pjesë edhe antar nga partitë e përçara politike të vendit. Serbët protestuan me moton Serbia kundër dhunës, pas vrasjeve masive të javës kaluar, ku mbetën të vdekur 17 vetë dhe u plagosën disa të tjerë. Ata kërkuan gjithashtu dorëheqjen e ministrit të brendshëm Bratislav Gašić dhe drejtorit e Agjencisë Shtetërore të Sigurisë Aleksandr Vulin. Ne kërkojmë ndalimin e menjëhershëm të promovimit të mëtejshëm të dhunës në media dhe hapësirën publike, si dhe përgjegjësi për reagim jo adekuat për një kohë të gjatë nga autoritetet kompetente, thuhet në një deklaratë partive të Krautmajtë.